Kabeli. Lider Tishman is up. We have an alert on the SDJ. Fuck, yeah, you need to do order out of town. I'm not going to be. Mburën që kam drejt me votua si shqiptare në shtetë Malizi. Mburën që jam shqiptare në shtetë Malizi. Mburën që jam drejt Malizi, po jam shqiptare Malizi. Që që dua që gjithë shqiptare i Malizi të mburën që janë shqiptare Malizi. I kanë drejta të vetë. Lasin gjuhën tanë, në shkollë. I kanë librat të gjuhën shqipë. I kanë rrugat të mire. I kanë ambulantat të mire. Bashkohna me njëri tjetë, se përbes për njëri tjetë në smurë në kusë si. Ma më kujtohet që se jam të në fëmi, në shkohë për shkosha, kam jetën kamë në shkohë ka në shkohë, asë autobusa për fëmi në shkohë në shkohë, asë libra, për në bashkë në i bje libra dhe i vetë. Sot komuna e Tuzit, për i bje libra për fëmi. Bota është ajo për prindë, që mos të kende mojë me mua, se do dhe libra dhe në shkohë atë dikush ka 4-5,000, ato bashkohen fare, sot nuk është pa dhe e kolajt në fitua, pandemija, katastrofa që ako ndodhë të bojtë. Irak shkruks të Irak prej Manhattan të nduz me të duan, është herë a parë, në kilo të qatë tjetë, herë a parë që kanë të fukuhën e rejë. Ju e dini vetë, neve vend vogël jenë për, populli vogël jenë për, duhet njëri për tjetëri më qua. Më qua për i gjumit, se në fund funit, ti kur qovesh, e vetë kur qovesh, qovë babe, nane, kualat, motere, ullade, ka kje shpi. Nuk i thua dobre jutro, ku i thua në mirë si babi. Tuka tjeta, si ke një sëtëm nate, po saroni, si gjatë më ka shluj. Rini, qovën kam se, bella generata juve, fëmija juve, s'ka me pas drejtë për mund shqip. Më saroni, do shta unë, ju thoni, ti e dikon larke, ti e thoni jetë luksoze, unë jam rritën të trojë. Mua ven me të bukur se uqimi nuk kam përpushim. U vi për i gjitha pere venëve zbox. Kënë fund punit, ku shkoj? Në qenë. Pse shkoj në qenë? Se uqimi për në qëshqipë. Kam qëpë, kur vinë të gajnë, në shlasën dhe ka shqipë, kam një vinë ka si një zonë. Kënë shkoj një një venë me ble buleti, kam një vinë ka falimderit. Kjo është diqka që i së mujta një kush për shkrimi. Më të një shqip njerë se im shqiptar në Saroli. Unë dy vajza i kam. Babi nuk e kam shqiptar, për unë flas vajzave shqip. Jëtoj në shtetë Amerikës, të ishtë ndoshta kishme mujtë me thonë, unë haroje, qka për nduke. Por së mund që ti me haroje, për i ka vjetë. I këto në botën që ti, dhe në fund të punit dhe në gjindja. Gjithë mërgjimtar të vuajnë për të të se neve nga vjua, shpirti e zemë që s'kem gjuhën Shqipë për i për nga. Jo, kini, votoni për gjuhën e vjua.